Respektojmë çdo protest dhe çdo qytetar në protest. Por nuk mund të respektojmë protestuesin Lulzim Basha dhe as protestuesin Sali Berisha. I pari është zëdhënësi njerëzve që nuk duan të paguajnë dritat, por duan të vazhdojnë të vjedhin ato. I dyti, dihet, është përgjegjësi kryesor për të gjitha plagët e mëdha. Ne nuk i kemi rritur taksat. Përkundrazi, i kemi ulur ato për 95%. Ne nuk po ndërtojmë as pak shtet policor, po po ndërtojmë shtetin që Luli dhe Saliu e kishin kthyer në një repart bashibuzukësh. Qeveria nuk ka lëvizur as pak nga asnjë prej premtimeve. Legalizimi i falas, patjetër, deri më sot pa mbushur viti që kemi vendosur në punë agjencinë legalizimeve, është bërë më shumë se në të gjitha 8 vitet e Lulit dhe Saliut marrë së bashku. Viti 2014 po mbyllet me rritje ekonomike 2.2%. Do të jetë viti i parë që do të shënojë uljen e borxhit publik akumuluar vit pas viti nga Luli dhe nga Saliu.